Ja, kemi tani jemi pikërisht me ambasadorin Fatos Tarifa dhe për të folur këtë radhë për një libër për krimin e tij më të fundit. Shumë interesant, na ka bërë vërtet, na ka tërhequr vëmendjen sepse në çdo faqe që hap të ngelin syt dhe do të lexosh pikërisht këto përkufizime mjaft të veçanta dhe tepër origjinale që zot Tarifa ka përmbledhur tek fjalori i paradokseve. Un kam dëgjuar fjalor ku diun dëgjuat tuaja fjalor po etj, po që të kishte edhe një fjalor për paradokset, ju profesor na e servirat këtë. Po, domethënë, titulli nuk shpreh aq përmbajtjen e librit. Ky libër përmban një numër të madh mbi 200 e kupsur aforizma, të cilat kanë të bëjnë me atë çfarë është esenca e jetës njerëzore. Edhe thelbit tonë si qenie humane. Por meqense vetë jeta është një paradoks i madh, na jepet për të jetuar, jo për të qenë gjatë, na jepet që atë ta vëmë në shërbim të një kauze të madhe, siç është një shoqëri, komuniteti, agregati i gjithë një qenieve njerëzore në botë. Paradokset e saj të përditshme mendova duke edhe reflektuar, vjen një moshë që ne zbëm do të reflektuar mbi përvojën tonë jetësore, dhe ngjarjet e ditës, që ju po transmetoni kaq bukur në ekranet tuaja. Dhe erdha me këtë produkt. Unë kam rreth 2 vjet që merrem me të, ditës në bashkëbisedime me shok, pyetje studentësh, ky është fati i mirë ti je pedagog. Filloi si një rubrik në gazetën e përditshme Dita. Po, rreth një vit e ca më parë, në fakt ishte embrioni i këtij libri. Por thash ta testoj në publik. Dhe reagimet ishin shumë pozitive, kështu që thash pse mos ta vazhdoj këtë projekt. Të cilin një miku im, Mojkom Zeqe, më thotë është një libër potencial, në kuptimin që mund të shkruash një libër tjetër të ngjashëm me këtë, një vëllim të dytë apo të tretë. Dhe ndërkohë kam filluar mendoj për terma të cilët mund të që janë paradoksale vetvete, pra atë çfarë kanë si përmbajtje, dhe që mund të shtjellohen në këtë mënyrë siç them unë. Ajo çfarë më ka bërë përshtypje është se kushdo që e lexon më ka thënë, "Oh, edhe unë kam dashur të gjej shpjegim të termit, tani më bëret mendoj, ose faqet bosh ndër të, janë faqet mira për shënime, kushdo mund të hedhë ide të ti. Mund të frymëzohet. Në fakt, profesor, ne e nisëm ditën e sotme, zakonisht ne vendosim një shprehje në emision dhe të kërkoja regjisë nëse do të mund ta rivendoste. Kemi zgjedhur disa një nga ato që ju keni në librin tuaj dhe kemi zgjedhur pikërisht këtë. Të gjithë fëmijët lindin ëngjëj, përse atëherë në popullsinë e rritur ka kaq shumë djaj? Pra, është kjo shprehja apo e kemi që ne kemi nxjerrë që në fillim të emisionit ton? A mund na e shpjegoni pak të? Edhe pse kuptojmë shumë mirë dhe jemi mirë se ne zgjedhim shprehje nga prandaj e kam shtruar si pyetje. Është një pyetje së cilës vështirë të japësh përgjigje. Eksakt. Të gjithë lindim ëngjë, çdo fëmijë, shikojë ta. Unë sapo jam bërë me nit dhe imbes. Nuk ka ëngjë më të bukur, faleminderit. Dhe pastaj shohim që kur rriten, ta njerëz bën diktator. Ta njerëz bën dhunues shoqëri, vrasës. Si ndodh? Jo të gjithë, një pjesë e vogël e tyre, por si ndodh ky transformim në natyrën e njerëzit? Kjo është një gjë që mua më bëri përshtypje ndërsa lexoja në faqet e librit se dhe po e bisedonim me Aulonën se si kjo ishte një ftesë për të menduar, nuk janë përgjigje të dhëna të gatshme, por ja pikërisht kjo pra. Ose refleksioni në një moment të dhën për një dukuri të dhën. Por ama që mund të bëhen shkas për biseda shumë të gjata, për diskutime shumë të thella, kam përshtypjen nga cilat mund pasaj të dalin edhe disa, po themi, përfundime, nëse do, apo vetë procesi i të biseduarit me dikë mund të ishte i tillë. Po doja t'ju pyesja, si mbërrini juve, e thatë pak më parë se i keni diskutuar dhe me miqtë tuaj, si mbërrini ju në përfundimin dhe shkrimin e një paradoksi, derisa ai ka përfunduar në faqe? Cili është procesi? Është një proces mendor. Një proces intelektual. Natyrisht, rëndësi ka shumë përvojë. Besoj se në një moshë më të re nuk do të mund të shkruaj dot një libër të tillë, i cili, siç e tha dhe unë në fillim, është një libër argëtues. I lodhur nga studimet gjata të mirëfillta, monografi që ka kërkuar vite punë, hulumtime. Ky libër merret tamam në kohën e dur, kur unë isha në një pauzë të gjatë intelektuale dhe thash do të merrem me të. Dhe thash, është fat i madh ti jesh pedagog i studentëve në këtë vend, të cilët kanë një mendim shumë kurioz. Pyesin shumë në orën e mësimit. Unë ju them gjithmonë që mos besoni asgjë nga ato që ju them në klasë. Vini në funksionim mendjen tuaj. Mendoni, vini në dyshim çdo gjë që thënë. Kritik, jo vetëm ndaj mendimit kritik, por ndaj kujdo që e ushtet mendimin e tij si të vërtet përfundimtar, nuk ka të tilla. Edhe këto do të thoja përkufizime paradoksesh apo konceptesh nuk janë përfundimtare, natyrisht kushdo mund të ketë mendimin e tij, por me përvojën time jetësore, e cila duhet të them është e pasur në moshën që kam arritur, më duket se kam arritur të gjej të formuloj siç un kam menduar gjithmonë
që është fjalë me përkujtimin e epikurizmit. Unë nuk e kam ditur që kam qenë epikurian në gjithë jetën. Edhe pse kam pëlqyer të erdhi një kohë që ti e kupton që po jeta jote është vështruar në këtë mënyrë, si një jetë që synon lumturinë, si jetë njerëzore, por nëpërmjet dijes. Jo nëpërmjet hedonizmit siç e sensual sistemin e zakonisht. Ne që themi këtu tek paradokset, cili është paradoksi më i madh që ju shqetëson këtu në këtë Shqipërinë tonë të vogël? Unë nuk kam bërë fjalë, por për edikantët fjala vjen. I quaj gënjeshtar, gënjeshtar profesionist. Sepse nuk mund të mbijetoj, nuk mund të jem politikan pa gënjur, pa premtuar. Të premtosh do thotë gënjesh. A. Pa tjetër. Duket si pa shpresë kjo. Jo, nuk e pa, po shikoni. Para dy javësh ishim në këtë studio dhe unë thash që ne nuk jemi gati, Shqipëria nuk është gati të marrë ftesën për të çelë negociatat. Pati njerëz që më dhanë të drejtë, sepse i quaj realist, pati edhe në një bile funksionar të lartë që e thua këtë, si jemi gati. Gati nuk është Evropa, por ne jemi gati. E vërteta është që ne nuk jemi gati ende. Nuk ne ka fajn Evropa, sepse është e zënë me pallet e saj. Por në vërtetë realisht mund të bashkëekzistojnë pa e kundërshtuar njëra tjetrën. Ajo mund të ketë edhe një paradoks i gjerë. Edhe është paradoks i gjerë. Ne mësuar të shohim gjërat bardhë dhe zi. O kështu, o ashtu, të dyja bashkë mund të jenë pjesë e realitetit që jetojmë. Eksakt. Le të lexojmë njëri ndër këto paradokse dhe mundohemi të thellohemi pak në të. Jo, unë jam duke shfletuar dhe nuk po di se vërtet se ku të ndaloj, sepse janë gjëra që vërtet të tërheqin vëmendjen edhe të bën të mendosh. Ja, ku je këtu për shkakun tek Serbia, e cila ka qenë e mbjellë në politikën e ditës. Po pra, edhe politikën e ditës ta. Serbia, thot këtu. Në të kaluarën ka qenë qendra gjeografike dhe politike e Ballkanit, por edhe arsyeja metafizike e tragjedisë së popujve të këtij rajoni. Një zotëri fitoi çmimin Nobel dje për krahas e nxitës madje i Miloševićit në kohën e vet. Një takim me Serbinë, Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë ndodhi gjithashtu dje në Novi Sad dhe duke sikur dhe gjithashtu në intervistën e Fevziut me Albin Kurtin më shumë përmendi presidenti i Serbisë Vučić se ç'kishte thënë ai apo përplasje intervistave që kishin ata mbrëmë darkë. Serbia është ajo që u them atë. Do të thotë historikisht, të paktën këta dy shekuj të fundit ka qenë vendi që ka luajtur rolin më të madh ngjarje që zhvilluan këtë rajon. Dhe shkaku i të gjitha tragjedive të këtij rajoni. Dhe jo vetëm, ha? Me pa dyshim. Po çikosh, të paktën shekuin e fundit dhe këto 30 vite të fundit, Serbia ka qenë sistemi arsye metafizike të gjitha krizave dhe luftrave që kanë ndodhur në këtë rajon. Ju përmendit tre episode të këtyre kohëve të fundit. Shengeni Ballkanik nuk është një ide e re, nuk është as pak një dhe që lini në kokën e Vučićit të Ramës, mu mbaj më nano e ka përshetur shumë kohë më vonë, nuk është një reagim si të pojepet ku do në shtypë sot ndaj vendimit të BE-s, ju s'na doni atje, po ne kryojmë shengën të zonë, absolutisht, ideja i zonë të thjeshtëzire, shumë të thjeshtëzuara. Për rastin e autorit që mori shmimin Nobel, unë nuk dëshiroj të flasin, nuk kam lezuar asgjë për e ti. Dhe dëshiroj që merita ati qmimi të vlerësoj nga meritat e autorit që jepet, jo nga, si të thuash, logjika politike, cilat janë pikpamjet dhe hindrimet e tij politike. Sepse nuk është shmim për paqen, është shmim për letërsinë. Por thash nuk e njoh autorin si është dhe meritat e tij si i tillë, si shkrimtar. Që të them nëse e ka merituar apo jo këtë çmim të lartë që jepet shkrimtarit madh kohës. Po ngjalli edhe ne. Po gjithashtu nuk e shoh të arsyeshme që një zëvendës ministri i jashtëm fillon të flasë për mos meritat e çmimit. Po, ka pasur një reagim të zotit. Një tjetër ministri, kryeministri, këto nuk janë gjëra me të cilat merret politika. Është vërtet, pam se kishte një përdëllim shumë të madh për këtë gati në kufitet të pabesueshme. Ne kemi bërë të njëjtën gjë me shkrimtarin tonë të madh, Kadaren. Është vërtet. E kemi anatemuar, nuk e meriton, kemi thënë. Ambasador jon stopojmë atë. Po, letra, po. Që këta jemi ne shqiptarë dhe ky është një paradoks i jetës sonë. Është vërtet. Familja është një tjetër paradoks që hasim në faqet, për e kujtoj edhe për publikun, është fjallori i paradokseve nga Fatos Tarifa, pra libri për cilin po flasim, e gjeni në librari pranush, është tek fundit tek Albania, po. Institucioni me i vjetër shoqëror, familja pra. Unë ende nuk kam gjetur një vepër historike, sociologike, më të mirë se sa The Origin of the Family, Private Property and the State, e Engelsit, dhe nuk kam lexuar një novel më të bukur për familjen se sa Family Happiness, nga Tolstoj. Kjo e dyta është një vlerësim personal. Atë novele kam lexuar kur mësoj anglisht dhe më ka bërë përshtypje të madhe. E kam lexuar pak më vonë, po, lumturia familjare është përkthyer në shqip duket. Kurse vepra e Engelsit që unë përmend është konsiderohet nga disi një vepër klasike në antropologjinë sociale dhe në sociologji, e mbështetur mbi gjetjet që ka bërë Louis Morgan, antropolog i famshëm amerikan shekullit 19. Nga shumë sociologë të sotëm konsiderohet si një vepër bazë nga cilët duhet nisur për të vlerësuar zhvillimin historik të familjes.
dhe sidomos tendencën e shfrytëzimit të gruas brenda saj në familjen historikisht zhvilluar si familje monogame. Shoqëria jonë shpesh konsiderohet një shoqëri e paradokseve dhe është e tillë, ne përmendëm vetëm disa. Po eksaktësisht te kjo dua të dal, sepse jo nuk jemi vetëm ne, është një botë e paradokseve. Po çfarë e bën tonën në këndvështrimin tuaj të veçantë, nëse është apo paradokset tona të ndryshme nga paradokset që hasen gjerësisht. Unë nuk besoj se ka në një vend që tjetë vërtet ekscepcional. Amerikanët flasin shumë për ekscepcionalizmin e tyre, rusët po kështu, gjermanët, në një kuptim dhe shqiptarët jemi të veçantë, por kështu janë gjithë popujt. Janë kushtet e zhvillimit historik të një vendi, janë të tërëta faktorë që kanë ndikuar në zhvillimin ekonomik, shoqëror, arsimor të tij, dhe ne kemi ngelur prapa për arsye historike që janë objektive, do thoja. Por dhe arsye subjektive, sa vetë ne kemi dashur ta zhvillojmë këtë vend, të japim për të. Po të mendojmë historinë e gjatë sundimit të Osmanëve, fjala vjen, shumë shqiptar kanë punuar për perandorinë dhe jo për vendin e tyre. Deri në kohën e pavarësisë. Domethënë kanë qenë sundues të territoreve të perandorisë. Nivelet larta. Por ne kujtuam nivelet më të larta të suksesshëm individualisht. Eksakt, shohim sot edhe unë jam besim plot që shumë shqiptar të rinj, madje shumë nga studentët e mi, shoh me cilët komunikoj, kryejnë studime, vazhdojnë studime në nivele më të larta në universitete nga më të njohura të botës, disa prej tyre në Harvard, në Oxford, në Yale, kudo. Të vjen mirë që ata po studojnë, pra kanë çar. Frika ime është sa prej tyre do të kthehen, sa ky vend i tërheq. Unë do të sugjeroja, ndoshta do ta shkruaj këtë ditë që qeveria duhet të bëj ti inkurajoj, të stimuloj talentet e vërteta që kemi, jo ata që ne i quajmë apo ministri jashtëm i quajnë si excellent. Ai koncept relativ excellence që këtu po shpërdorohet në mënyrën më të pashëmbull. Por studentët shqiptar, studiuesi shqiptar, shkencëtar shqiptar ka plot të tillë, dhe ju dini, po kaq mirë, që kanë kryer studime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Angli, në vendet e zhvilluara të Evropës, të cilët duhen inkurajuar të kthehen sipas të njëjtës metodë që përdorin kinezët. Një kinez me një PhD, sidomos në shkencë inxhinierike, mjekësore, në informatik, stimulohet të kthehen në Kinë duke u paguar nga shteti kinez me të njëjtën paqe që duhet merrte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse mos ta aplikojmë dhe një metodë të tillë për të tërhequr trurin që na vetëm na ikën dhe nuk na kthehet. Brain gain pra. Brain gain, ne nuk e shohim këtë, vetëm humbjen e tij shohim. Natyrisht ka shumë njerëz talente nuk arrin të ikin gjikundi. Mbeten në Shqipëri, ka ky vend. Po edhe ata sa i shfrytëzojmë për mirë. Për një paradoks po has në fjalën tuaj, sepse po kërkohet nga njerëz të cilët jo për arsye të meritës, por për arsye të ca shqisave, po i quaj të një niveli më bazik, kanë arritur që ta zotrojnë të vend. E pse do të donin ata që të vinë këta të mençurit, shkolluarit dhe të edukuarit? Sa kohë që ata kanë në dorë vendimarrjen çdo gjë, hartojnë ligjin apo e zbatojnë atë, nuk do ta donin. Po pikërisht sepse kemi politikanë të tillë, ne mbetemi të ku jemi. Dhe nuk po gjej mekanizma si të heqim qafe. Ta heqim qafe klasë politike që kemi. Mendoni ta vazhdoni, të shkoni më tej apo do të ndaleni këtu me paradokse dhe do të bëni fjalor ndoshta, jo, nuk e di. Jo, ky nuk është një projekt i gjërave të mira, pastaj thash një projekt që sa më dham shumë kënaqësi. Është vërtet. Kam ndërmend të bëj një vëllim të dytë dhe një tjetër që e quaj dekalog, i cili më shtet më shumë një pyetje që bëj. Ktu nuk ka pyetje, pyetja është rrugë dhe po unë ja përgjigje. Pyetje përgjigje. Këto janë krahas projekte studimore që kam në dorë dhe që i prez ato ti përfundoj me kënaqësi. Mirë pra, ja ku është fjalori paradokseve i zotit Tarifa, Vatos Tarifa, mund ta blini, më besoni është libër që është vërtet shumë interesant dhe ja vlen sepse të bën të mendosh shumë. Faleminderit zot Tarifa që ishit me ne. Faleminderit shumë për atë rastin ta bënit një orë për publikun. Jeni gjithmonë mirë pritur.